Inspektorati Shtetëror i Tregut ka sankcionuar 8 kompani për shkak të çmimeve shumë të larta. Nga 36 mbikëqyrjet e realizuara në tregtin me pakicë dhe 64 në tregtin me shumicë, janë konstatuar 36 parregullsi, ndërsa dënime më të mëdha kanë marrë 8 subjekte juridike, prej të cilave 3 markete, 1 banatore dhe 3 importues të mëdhenj të pemëve dhe perimeve, të cilat janë mbyllur për 15 ditë pasi nuk kanë respektuar masat e marzhit të qeverisë. Me këtë janë konstatuar 36 parregullsi dhe janë lëshuar udhërpagesa për kundërvajtje në vlerë të përgjithshme prej 42.000 euro. Kontrollet kanë treguar se disa nga këto subjekte kanë realizuar marzha dhe deri në 70%, që i tekalojnë ndjeshëm kufizimet e përcaktuara. Inspeksionet e konstatuan parregullsi në punën e 8 objekteve juridike, të cilat marzhat kanë arritur edhe deri në 70%. Përpos mbylljes së përkohshme, këto subjekte do të sankcionohen edhe me dënime në të holla. Drejtori i Inspektoratit më tej shtoi se momentalisht po përpunohen edhe 30 lëndë që kanë të bëjnë me markete të ndryshme të mëdha. Inspektorët janë vazhdimisht në terren dhe zbatojnë kontrolle pa ndërprerje. Momentalisht punojmë në 30 lëndë shtesë, të cilat i përfshin të gjitha marketet e mëdha, edhe përkundër këtyre shkeljeve, masat qeveritare në masën më të madhe respektohen. Kujtojmë se më 11 shkurt qeveria vendosi të kufizoj marzhat në tregtin me pakicë për 10% dhe me të njëjtën përqindje në tregtin me shumicë. Kufizimi i marzhës do të zgjas deri më 30 prill. Do të përfshihen produktet ushqimore bazë, detergjente dhe ushqime për fëmijë, ndërkaq ndryshimet e reja ligjore parashojnë që marketet që kanë më shumë se 1 pikë të shitjes të publikojnë çmimet në internet për secilën pikë shitjeje, ndërsa parashihen edhe gjoba për tregtarët që nuk do të respektojnë ligjin.